Horoskopi ditor, 19 janar 2024, para shikimi ujeve. Dashi, do të ketë konflikte e bi financat e përbashkëta, base po diskutoni me partnerin tuaj romantik, rreth qështjeve të bucetimit, ose po luftoni me të afrëmit lidhur me një trashgimi. Gjerën si shme është të marrës në kontrol situatën dhe të bërit pashë me vetën do të apë rrugzidhja. Demi, duhet të mësoni që të keni një taktik kur bëni e ditë shka me të tjerët, duke të i të rejtuar të gjithë me mirësielje dhe dignitet, do të fushizoheni. Balafajshimi me një manipulues do të bëhet si një lojë fëmijesh. Në dhe në që të fundosë në nivelin e të gjeri u vetën tënde, duhet të vetë për kontrolohesh. Binyakët Kujdesu për shëndetin tuaj, bërja e gjumit të mjaftu e shëndot ju lejoj që të merë një vendime të qarta. Kjo do t'ju ndihmoj nga krahu tjetër të merreni me situata të vështira. Një kolegi nervozuar do të përpiqet të hapë lashe, por nuk do të ja dalë me ju. Gafordia, mos u çlironi nga pasioni. Kur është fjala për një romans me ngadal dhe me qëndrueshmëri, do ta fitoni garën. Trajtojeni periudhën e njëjës si një fazë guximi dhe me një angazhim serioz. Nëse e shihni objektivin e dashurisë si të arrir keni për të realizuar. Pa humbur kohë do të vijë me shenjën tjetër zodiakale që janë luhanët. Mos i kërkoni familjes suaj miratim për çdo gjë. Megjithëse është e admirueshme të nderoni të afërmit, nuk duhet të lejoni që ata të kontrollojnë jetën tuaj të dashur luhan. Astrologët parashikojnë për këtë ditë se duhet të bëni me tuaj të, të ndjeheni me karrierën e nderuar. Kjo do të thotë që duhet të keni më shumë partneritete ndër personale dhe jo vetëm familjare. Virgjë Risha, do të keni vonesa për një udhëtim, të vend që të zemërojeni për këto pengesa, ndiqni hapat tuaj. Përdorini këto vonesa për të lexuar dhe për të përgjigjur emailave për të mbyllur punët e lëna përgjithësisht pra. Është një ide e mirë që të marrësh pak ujë dhe vakte të lehta me një libër zbavitës kudo që të shkosh. Këtë njërë, në këtë mënyrë do të jeni në gjendje më të mirë. Peshorja Plotësimi një bëshëlloku emocional nuk ka për të kultivuar kënë e isi Këtheni vë mëndi në tuaj, bronda, qëndroni me shokun më të mirë me veta Këtë do të thotë që do të kini më shumë koë për aktivitetet që ju dëshironi Jene të bekuar me një mëndi të mprekt dhe me një talent jashtë të zakonisht shumë kryues Do të përshëndrojme të ka krepi Sjeldja impulsive ka për të ju sjel të lashe serioze me familjen tuaj. Lergimi nga një pun të e ka angazhimi në sjeldje ka për të kryuar varësi dhe do të nëzis një problemi disjush dhe të dashurve tuaj. Nëse i një pakëna i qërë në pun, do të filloni të bëni një kërkim serioz për një pun tjetër. Apo luftoni për një obsesion, shkoni për këshillim. Dhe shqigjetari të dashur miqë. Të dashur shqytarë, një armik sekret po shkakton probleme për ju, mos të besoni shpejt njërës dhe ju mund që të besoni mishve duke të reguar bes një këri për një periuth të gjatë kohore, është veçenërisht të rëndësishme që të ndani gjërat, por mos flisni për jetën personale me kolegët, kur të ju përjësin, duhet të shmangni gjithashtu informacionet e thelbëstore për jetën. Britë si api Shenja më puntore zodiakale Një shëndrimin ngushtë është duke ju larguar nga mundësit e mira. Në vënd që të bazojnë në mendimin tuaj mi barashitje në një të sapo arduri, taloni dhe të gjoni ato kur ky njëri të flasë. Ju mund të abiteni kur të zbuloni që veshgjimet e tyre janë të thella, por dhe kuptim plota. Të beni do të japi shumë gëzim për pritur, do të miratoni disa teknikat e reja për tretimin e stresit. Ujori mos e përdor një fushin të për të dëmtuar të tjerët, është jo që për të bërë jetën e vështirë për dikoj që nuk ju përshen. Ngrihu në imbi këtë impuls dhe të një të gjithë me kujdes dhe respekt. Këtë do t'ju të urpëroj e armi shtuaj edhe nga kraut të ata janë pikër ish personat të cilët duan t'ju shikojnë keqë. Peshqit Një miqësi e vjetër do të përkejsohet. Ju mund të vendostit i ndanit rrugën me dikoj që ju ka dëmtuar por të njështë për e qartë se këj individ nuk ka interes të kjo, të regoni të lirë që të largoheni nga kjo mishësi.